Nëse ne nuk jemi dakord, ligji e përcakton qartë, brenda 30 ditëve që unë të marrë dijeni, kam të drejtë të shkoj dhe të bëj ankesë në gjykatë. Gjykata nuk të pranon asnjë ankim me fjalë boshe. Gjykata thotë, dhe neni është i shpreh qartë, thotë, kanë të drejtën e ankimit në gjykatë brenda 30 ditëve nga marrja në dijeni. Pra asnjë nga ne nuk kemi marrë dijeni se çfarë do bëhet dhe kush. Dhe ligji thotë, do të marrësh dijeni drejt për drejt. Pra çdo qytetar do marrë dijeni drejt për drejt për pronën e vet. Nuk është se do marrë drejt dijeni i gjithë zona, nuk ka të ligj, të interpretimi ligjit është i qartë. Çdo banor do marrë dijeni drejt për drejt. Prandaj këta duhet që të marrin nxjerrin pronat, prishin nxjerrin rrugë. Avashë se këtu ka kushtetutë, ka ligj.